Marrëdhënia mes-Kosovës dhe Serbisë shpesh konsiderohet nga analistët dhe ekspertët e marrëdhënieve ndërkombëtare si kutia e Pandorës. Në situatën ku Parlamenti i Kosovës ka miratuar taksën 100% ndaj produkteve serbe dhe ato të Bosnjë-Hercegovinës, arritja e një konsensusi bëhet shumë e vështirë. Por ish-ministri i jashtëm Pascal Milo shprehet optimist sa i përket arritjes së një marrëveshje. Marrëveshja mund të kushtzohet nga faktorë të tjerë. Për mendimin tim, marrëveshja midis Kosovës dhe Serbisë ka dy momente që duhet të kihen parasysh. E para, nëse do të arrihet një marrëveshje mbi bazën e negociatave tashmë shumë vjeçare, pa korrigjim ose shkëmbim territoresh, kjo është në hullin e pritshme dhe mund të arrihet. Nëse do të angazhohen me shkëmbime territoriale, kjo do të vështirësonte arritjen e një marrëveshje dhe përjedhoi mund edhe të mos i arrinte qëllimin. Milo ndërto tjera deklaron se nuk i trembet as prishje së marrëdhënieve mes Kosovës dhe fuqive të mëdha. Mendoj se mund të ndikoj sepse është vetëm një çështje, ndërkohë që Kosovën me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës i bashkojnë shumë me shumë interesa dhe synime strategjike të përbashkëta. Një çështje asnjëherë nuk do të mund të ndante Kosovën nga partnerët ndërkombëtar. Ndërsa gazetari Enton Abileka i shprehet se një marrëveshje me shkëmbim territoresh mund të përfshijë edhe shkëmbimin e njerëzve. E vërtetë në fakt është që në projektin që amerikanët kanë pranuar dhe ambasadori amerikan në Serbi e ka deklaruar, përfshihet padyshim shkëmbimi i territorëve. Dhe mund të shoqërohet dhe me një shkëmbim njerëzish në zonat e pakicave, siç flitet nga këta, nga ata që janë afër Thaçit dhe grupit negociator të Thaçit që varet prej tij. Por kjo është një gjë opsionale, ndërkohë që dihet është e qartë që do ketë një shkëmbim territorish, do ketë një marrëveshje e cila mund të përfshijë edhe liderët e tjerë ballkanik. Arritja e marrëveshjes mes dy vendeve do të sillte stabilizimin e situatës në rajon, si dhe do t'i hapte rrugën Kosovës për antarësimin në organizatat ndërkombëtare.